Unë ka qenë kryetari komunës vitin 2007-2009, mandej 2013-2017, ku kemi qenë mjaft kundërshtar politik me zveti, por megjithatë, domethënë kemi raporte shoqërore, kemi vazhduar me raporte shoqërore me zveti, edhe ai 2013 fitoi, domethënë deri në 2017 e la subjektin e tij politik PDK-n dhe dul me përkrah kandidatin Qendron Kastrati. 2021 u kthy edhe e përkrahi Kadri Rahimin. Të dytë ata nuk bënin kur gjë për atë njeri, i cili megjithatë ju ka ndihmuar për me ardhur në pushtet, as nuk e në gjendje një punësim, sa do ku do m'ja bë. Por tash, prap i njëjti, ka dalë edhe po e përkrah kandidatin Qendron Kastrati. Domethënë ju ka kthyet ati të parit që ka përkrah s'ka bë kur gjë, derisa të dy këta, edhe Qendroni edhe Kadria, folin zi e mbazi për atë njeri. Mu m'vje keq që këta kanë lujt me dignitetin e tij, për shkak se mas pak të është dashur me sistemu dikon e jo me lënë një ish kryetar me nejt, domethënë më ende pa punë edhe më ende rrugë. Përderisa po të ofron ndihmë, po. Ashtu përderisa po të ofron ndihmë.